Importi dhe eksporti i mallrave dhe produkteve që kalojnë nga porti i Durrësit nuk u shoqëruar me problematika gjatë 2 muajve të parë të këtij viti. Konfirmimi për Adrianet vjen nga kapiteni i këtij porti, Taulan Talka. Ndër të tjera, ai veçon nga 1 marsi rritjen e numrit të udhëtarëve me tragete, rreth 30%, si pasojë masave lehtësuese anti-Covid nga shteti fqinj. Porti i Durrësit, autoriteti portuar Durrës, dhe dy koncesionarët, Multiboy Mooring dhe Romanoport, kanë vazhduar me veprimtarinë e tyre normalisht për 2 muajt e parë të vitit 2022. Situata ka qenë normale me rritje gati 10% krahasuar në njëjtën periudhë të vitit 2021. Aktualisht në portin e Durrësit janë duke u shkarkuar 18.000 tonë qymyr, duke u ngarkuar 25.000 tonë krom, gjithashtu edhe 3.000 tonë hekur ndërtimi, sot që po flasë. Ndërsa terminali MBM, po shkarkohen 6.000 tonë qimendo rifugjo, si dhe 3.000 tonë hekur. Në Romanoport, është duke u ngarkuar rreth 3.000 tonë gaz, LPG, duke për eksport. Dërsa tragjetet e linjës kanë vazhduar me ecuri normale, pas datës 1 mars, të cilat janë liruar edhe rregullat e udhëtimit në Bashkimin Evropian, ka pasur një shtim gati 30% më shumë se sa pjesa kur ishte ndaluar udhëtimi për qëllime turistike apo për vizita normale. Dhe kemi pasur ecuri normale, do të thotë. Për sa i përket sanksioneve të vendosura kundrejt Rusisë, kapiteni Alka shpjegon se javën e parë të marsit, Këshilli i Ministrave ka miratuar një vendim në bazë të cilit nuk lejohet hyrja e anijeve me flamur rus në portet tona. Në lidhje me anijet nga Rusia dhe nga Ukraina, janë mbyllur portet e Ukrainës dhe Rusisë që janë në detin e Azov. Ka pasur një rifillim të pjesës Azovit, e cila është pjesën e Rusisë, me diku të 12 anije të cilët kanë dalë sot nga mbështica e Kërçit. Kurse në lidhje me ndalimin e anijeve me flamur rus, jo më lart se para të ditës ka dalë një VKM, ndimi Këshillit të Ministrave nr. 123, datës 2 mars 2022, e cila sankcionon personat dhe entitetet, kompanit, të cilat janë sankcionuar nga Bashkimi Evropian nëpërmjet rregullore të cilat janë adoptuar edhe nga Shqipëria, duke listuar gjithë personat dhe kompanitë të cilat ndalohet përdorimi i hapësirës territoriale të Republikës së Kipris, kam fjalë për hapësirën ujore, detare dhe ajrore. Ndërsa në lidhje me importin e drithrave, ai thotë se gjatë arkut kohor janar shkurt, në portin e Durrësit ka lartur 18.000 tonë grur, nga 5 anije, 2 prej të cilave me flamurin rus. Për periudhën janar shkurt janë importuar 18.000 tonë grur, me 5 anije, të gjitha kanë ardhur nga portet e Rusisë, nga zona e detit Azov. 2 anije kanë me flamur rus dhe 3 anije me flamur të shteteve të tjera. Kanë qenë nisur para se të ndodhte sulmi i Rusisë mbi Ukrainën. Dhe kanë qenë për llogaritë të subjekte ndryshe shqiptare, të cilët kanë importuar grur. Importi i hidrokarbureve ka vijuar normalisht gjatë këtyre 2 muajve, ndërsa një anije me gaz nga Gjeria është në proces përpunimi. Për periudhën janar shkurt ka qenë një vazhdimësi normale, kurse për periudhën e marsit, pra për këtë javën e parë të marsit, kam pasur vetëm një anije me gaz, e cila ka ardhur nga Algjeria. Për Adrianet, kapiteni portit të Durrësit, Taulan Talka, siguron se situata është e qetë dhe aktiviteti në çdo sektor po vijon normalisht. Nuk ka asnjë lloj problemi për punimet, për importet, për eksportet. Është një situatë vazhdimësie normale. Siç e thash, për 2 muaj të parë ka pasur një rritje gati 10% kryesisht në sektorin e mineraleve.